Përshëndetje të nderuar televizionistë, si zakonisht së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Policia rrugore në komisariatin e Sarandës ka organizuar me nxënësit e shkollave një veprimtari sensibilizuese për rregullat e qarkullimit rrugor. Në kuadër të javës sensibilizuese për sigurinë rrugore, drejtues dhe specialistë të policisë rrugore në Sarandë kanë organizuar me disa nxënës të shkollave të Sarandës një takim sensibilizues, duke njohur ata me rregullat dhe zbatimin e qarkullimit rrugor në themel të cilave ishte siguria rrugore. Shefi i qarkullimit rrugor, komisar Leonard Gjindi, u foli nxënësve për punën e policisë rrugore. Kjo është java për sigurinë rrugore. Zhvillohet një takim me nxënësit. Në lidhje me sigurinë rrugore për rrezin e Sarandës. Do të flasim në lidhje me punën tonë, aktivitetin që kemi policia rrugore dhe mjetet që kemi dispozicion për pijet alkoolike, për gjithë mjetet që kemi dispozicion. Ndërsa nën komisar Astrit Osmani, specialisti policisë rrugore në komisariatin e policisë në Sarandë, në kuadër të kësaj dite, shprehet se janë të shumtë elementët që ndikojnë dhe influencojnë në rritjen e parametrave për sa i përket minimizimit të aksidenteve rrugore. Rrugë është një zonë e përdorimit publik, e destinuar për qarkullimin e njerëzve, kafshëve dhe të mjeteve. Rrugët janë, i kemi disa lloj kategorisht. Kemi rrugë të cilat quhen autostradë. Termi autostrad presupozon një rrugë e cila ka një trafik ndarës të pakalueshëm, ka korsi nga dy korsi të paktën minimale dy korsi për çdo sens lëvizje, ka bankina të cilat janë të shtruara, ka trotuare, ka korsi të emergjencës, ka dhe rrëfime të cilat nuk lejojnë që të futen element njerëz, kafsh apo mjete tjera nga efekt dansore. Kemi gjithashtu rrugë interurbane ditësore, kemi rrugë interurbane kryesore, kemi rrugë urbane kryesore, rrugë urbane ditësore, rrugë rurale, rrugë lokale, të cilat përfshihen në gamën e rrugëve. Për sa i përket sigurisë rrugore, një përdorues mjeti i cili përfshihet në një lëvizje në rrugë nacionale apo në rrugë lokale apo në rrugë urbane, fillimisht duhet të sigurohet që kur hipon mjet pikës pari duhet vendosë i rrypin e sigurimit. Rrypin e sigurimit është elementi i bazë i cili e siguron drejtusin e mjetit që në çdo lloj evenimenti që mund t'i dali për para, ai të jetë i siguruar dhe rreziku për jetën të jetë i minimizuar. Në qoftë se një drejtus mjeti hipën në mjet pa u siguruar që nga rrypin e sigurimit dhe gjitha elementet fillestar, element fillestar është do sigurohet drejtuesi i mjetit para se të vinë mjet për gjendjen e gomave, gjendjen e sistemit të frenimit, gjendjen e sistemit të drejtimit, të sinjalizimit, të shikojë gjendjen e karburantit, gjendjen e ujit në radiator, gjendjen e vajit. Në këtë veprimtari sensibilizuese, nxënësit pjesëmarrës gjatë zhvillimit të veprimtarisë kanë drejtuar disa pyetje ku instruktorët kanë dhënë përgjigjet e duhura. Pjesëmarrës në këtë veprimtari ishin nxënësit e klasave të 10-ta të gjimnazit Hasan Tasin në Sarandë me mësuese Shpresa Muçon. Si çdo vit në stinën e pranverës, reparti i pediatrisë në Spitalin Civil Petronaku në qytetin e Sarandës përballet me shqetësimin e fëmijëve që preken nga virosat e stinës. Në lidhje me këtë ne kemi kontaktuar dhe me mjekun pediatër Minela Nini. Si çdo vit me ardhin e stinës e pranverës, shfaqen edhe virosat që kryesisht prekin fëmijët e vegjel. Ato shfaqen në format të ndryshme, duke u shoqëruar me të vjella, bark dhe temperaturë të lartë. Në lidhje me shfaqjen e këtyre virosave që prekin fëmijët e vegjel, si dhe për masat që duhen marrë prindrit për mbrojtjen e fëmijëve, ne kemi kontaktuar sot me mjekun pediatër Minela Nini, i cili është shprehur për kamerën tonë. Përshëndetje, doktor. Ditët e fundit janë shtuar virozat e shumta. Ç'mund na thoni juve? Kjo është e vërtet. Çdo vit, përgjithsisht në këtë periudhë, ka shtim të gjendjeve virale në fëmijët. Konkretisht, ka rreth 10-15 ditë që shikojmë që janë shtuar vizitat. Dhe format e virozave janë të ndryshme. Ka shumë viroza që kanë acaruar këto problemet e mushkrive dhe fëmijë me bronshite të vjetra apo të përsëritura acarohen. Po kështu kemi vënë veshin që ka shumë raste edhe me të vjella dhe heqje barku.
Pra, nuk kemi një lloj viroze, por kemi disa viruse që qarkullojnë në këtë periudhë. Një pjesë paraqiten edhe me temperaturë të lartë. Kështu që në këto raste kemi qenë detyruar patjetër ta vendosim fëmijët në perfuzione për të ndikuar në uljen e temperaturës. Në të njëjtën kohë janë acaruar edhe shumë problemet e fytit. Fëmijët paraqesin edhe angina, bilesa angina me acarim dhe të streptokokut, i cili në vë detyrim edhe prindë dhe neve të ekzaminojmë edhe fytin me mbjellje të për të përcaktuar prezencën e streptokokut apo të një bakterie tjetër. Cilat janë disa nga masat që duhet marrin fëmijët, prindrit për këto viroza që qarkullojnë? Përgjithsisht të masat, ashtu si që kemi thënë dhe herë tjetër në televizion edhe në, janë të ati kalibri që prindrit përgjithsisht të mos i nxjerrin shumë në ambjente të mbyllura, fëmijët mos e çojnë shumë në ambjente të mbyllura, me i se janë detyruar të shkojnë dhe në kopështë, në shkollë, në thë, por në që se vërejnë që ka shenja të viruseve, edhe kur kanë shumë fëmijë, mundësisht të mos kollen në prezencë të fëmijëve të tjerë. Duhet të bëritim qik edukatën që kamë në veshin, njerëzit dhe të rriturit kollen shumë shpesherë, pa vendosur dorën për para, ose një shami, ose një këshu, kollen në një ambjent, po dihet që sperklash përdajnë bi një metër, dhe kjo bën atë që të shtohen infeksionet. Nërsa, kur kemi të bëjmë raste me të vjela ose me që barku, duhet pa tjetër që të ketë kujdes në drejtim të ushqimit, drejtim të dietës. Nuk duhet të jepet qumësh, nuk duhet të jepet nga këma mitrat, nga të gjera. Duhet bëhet një dietë, kryesisht me kos, me sup të thjesht, pa lëng mishi, pa lëng peshku, me patatet të zjera, banane, edhe sa më shumë lëngje uj. Reparti i pediatrisë në Spitalin Civil Petronakot, qytetit Sarandës, vazhdimisht në këtë kohë merr të gjitha masat e duhura për trajtimin mjekësor të fëmijëve të vegjël nga prekje këtyre virosave. Ne kemi kontaktuar njëkohësisht në këtë repart edhe me një prind të fëmijës të shtruar e cila u shpreh. Atëre, ju shikojmë që keni në pediatri një fëmijë të sëmur, të afërmin tuaj. Po. Shërbimin e pediatri, a jeni të kënaqur juve me shërbimin? Po, disa kam shtruar, janë dy herë. Mirë, pastaj pardi e në zona, prap musëmur, keq fare, rënd, edhe masolinusja, pet fare, me bark, me të vjela. Edhe shërbimi u ba ashtu si shduhet, edhe djali në qik ma ndryshë është. Nga e që e soli, keq fare nusjet, tani është ma mirë. Jete kënaqe me shërbimin? Jam shumë e kënaqe, falenderoj doktorët, infermierët, edhe spitalin këtu, pediatrist, nga të gjithë. Faleminderit, shihni të shpejt. Rosh, faleminderit. Në rubrikën tonë të njohur Vox Pop, do të njiheni me opinionin e qytetarve në lidhje me masat e marra për sezonin turistik veror 2017. Jemi në prag të sezonit turistik. A është gati qyteti jonë për të pritur turistat? Jo, s'është. I shkarë rëmuje ka ndetë tutje. Gurishte ka, kanale ka, për sapin time ka më ka bërë për shtipje kjo diqa kohë më para. Si do pritet turizmi këmëto në Sarandë, në këtë gjendë të qeshtë. Pem nuk ka bëjnë, sikur bjellin pem, bjellin një këtu, një të në vjetë, atë e tutë, e thoni bollëm e nuk i bjellin pemët. Lekët venë në gjepë, venë karane, atë në rrugë në Shqipën, bollëm pem. Rrugë e katë të thoni, kam di vjetë, e kanë bjellë, gjismën e kanë bjellë, gjismën e kanë në pojnë bjellë. Pasa i dhe e plehë ka. Po, në fakt më te për qyteti këpëton që të vijë njerë të thijen hundët të thijen, ja u kam jam rëzuar ati për te. Të i kështë bërë një kanal ati, dhe ti u edhe i moshuar, ja me se pashpar, edhe u rëzuar që edhe më drejtin sa tjetë. Po ati është na, nuk ka si vjetë dheri tani flasë. Êshtë gati, po duhet vendosur kosha plerash, njerëzit i edhin plerat në shesh, duhet edukuar, vë një koshat, ku a i bashkizit vë koshat, kusht i vë, ku di unë, Ja, shikoj.
Asë një pare për pregatitje s'ka. Po të edhe rara, banja s'ka, ajo banja që që atje më vëzun privatët. Bashkia duhet bërë dorë, kaq. S'ka pasërtit madhe, kjo ka, mësë shumë keq, shumë mirë është, dhe është. Se me shë shumë. Rrugët janë regulluar, shik, po për tjera djena ka akoma. Në mbaroj kjo këtu njëherë, mbaroj rruga këtu, në mbaroj këtu. Për mua, këtë, po duhet mbaroj kjo, pedonalja që do bëjnë, po të mbaroj, jo në regullës, s'ka në një. Kjo duhet mbaroj, për mendimin tonë. Tani, disa gjëra janë bërë, po ka vend për më shumë. Sidomos që nga shëtitoria, anë detit, plazhe duhet pastruar, sistemuar, ka probleme shumë në fjalë, po inshallah bëhet për më mirë. Tani, për tani, ka ca gjëra, bënë se regullimin, po do regullojnë do sa të filloj sezoni. Unë mendoj se Saranda është dhe ndimër, jo të ashti, për mua mirë është. Varet pasaj, se shtëpijit edhe këto si bëjnë të gjithë si dritare dhe njëri e ka kështu tjetëri, kështu me që e shikojnë. Për mua shumë mirë. Saranda se vjetë do ketë turistët të paparë se sa vitër të tjera. Edhe fillimi të regoj i mbarë, që më para 10 ditësh, që zbarkuan këto rreth 2200 turistë, në vend të tjera, që erdhën edhe humbush Saranda. Madje tash e rritet koha, dita rritet, temperatura ngrihet, turistat shpëndan, por shikojnë ambient, turistat në ambient të mirë, që i përshtatet atij, qoftë për lokalet, qoftë për pesë dorëme, qoftë për pastërtinë, në shumë pika, atëherë turisti e preferon edhe thotë, jo vetëm ata, po thotë edhe që neve, Saranda është një nga pikat kryesore për turizmin, qoftë për shërbim, po qoftë për pastërti, qoftë për hotelet e për të gjitha gjërat. Edhe tash ka probleme të mi jo që bën ndërtim dhe bukur shumë ajo, që bën për sistemin e ujit për këto, por vitin që vjen duhet akoma më bukur Saranda. Nuk ka mbeturina, ka punë të madhe për rregullimin e qytetit. Pa pasatira shumë. Shumë pa pasatira. Plera të tëra, tëra i rrugët, krizër i rrugët. Këtë sezonin e pranverës duhet jetë me rregull, më korekte. Ku do shkojnë njerëzit? Shikon se si është? Kalova një ditë atje poshtë në bulevard të vulisa në pluhura. Ne dhe mire shikojmë dhe një përgatitja ka. Me shumë më sasonë dhe një përgatitja ka dhe përgatitet. Me të tja nuk e tim gjithë. Për juve, si e shikoni Sarandë? Është gati për të fritë turistë? Këto punime do kështë në baruar në fakt. Asta e të tjera në regullë, nuk u shumë nënge, po punime do të kështë në baruar të rrugëve. Mirë është që se kështë punua si sa shoko atje punimet, rrugët të jenë të lira, se ta një skemi neve e pleqën duhet në shqipi dhe makinat, se ata blide në gjdo rrugëve dhe si kur jemi në një qitet me 1 milion banorë. Ashtu, kurse gjerat e tjera pastaj varet nga ta të pregatitem, nëse pasur në gjevë, filluam pregatitem, mires. Tani varet e nga turista, se sa do pëlqen, nga qimime që do kënë, nga mirë sjellet e tjere, nga pritja, nga për sjellet, ajo është. Si është Saranda, është gati për të pritë turista? Po si së është, dhe bile është vëndi më i mirë, që e adhurojnë të gjithë Sarandën, e duen. Ka pa pasërtira? Po dhe, në ashtë rastet rrava, ka rrugët po regulluam. Do të betë model. Po gati është, ja, me ditë. Besoj se mirë është, apo jo. Unë jam qytetar dhe mendoj se Saranda është vëndi më i mirë që egziston. Apo jo. Është vënd turistik, është i mirë. Vinë turist, edhe në vëndi, edhe në jashtë vëndit. Sërishtë, si çdo të hente në gjirin e Sarandës, është rishfaqur kruaziera e madhe, mësët se poezia, në bordin e saj, ndodhen rreth 2800 turistë nga vendet ndryshme të botës. Kruaziera e njohur mësët se poezia u ankurua sërishtë sot paradite në gjirin e Sarandës. Kanë qënë
2800 turistë në bordin e kësaj kruaziere, nga të cilët 1300 italian, 200 gjerman, 200 svizerian dhe të tjerët nga vendet ndryshme të botës. Ata nëpërmjet lanxhave kanë zbritur në bankinë e portit të Sarandës dhe prandaj me autobuza janë drejtuar parkut kombëtar të Butrindit. Një pjesë e turistëve janë dalur tek manastiri i dyzën shintorëve, të tjerë preferuan rënojet e tempullit të shekullit të 5 të kështjellës mesjetare të Lëkursit, syrin e kaltër si dhe manastirin e Mesopotamit. Një pjesë e turistëve kanë qëndruar edhe në qytet dhe gjatë shëtitjes së tyre kanë vizituar bazilikën ebraike, galerinë Art Saranda si dhe muzeun arkeologjik të qytetit. Mësohet se kruaziera MSC Poezia do të qëndrojë në gjirin e Sarandës deri në orën 20 të mbrëmjes për të marrë më pas rrugën drejt porteve të tjera të detit Adriatik. Në fotolajmin e sotëm do të shihni një të ri 21 vjeçar që vuan nga një sëmundje e rrallë që e bën të plaket 8 herë më shpejt se plakja normale. Në fotolajmin e sotëm do të shihni një djalë 21 vjeçar i cili e ka trupin si një 116 vjeçar. Rupesh Kumar nga India peshon rreth 20 kg dhe është plakur 8 herë më shpejt se normalja për shkak të një sëmundje të rrallë plakjeje e cila prek 1 në 8 milion njerëz. Kur ishte i vogël, filloi të kishte dhimbje koke dhe stomaku të shpeshta, ka thënë baba i tij Ramapati. Ne e dërguam të disa mjek, por asnjëri prej tyre nuk mund të diagnostikonte se çfarë kishte. Ndërsa filloi të rritej, prindrit e tij vunë re disa ndryshime anormale në trupin dhe paraqitjen e tij të jashme. Rreth 5 vite më parë, disa njerëz shkuan në fshatin e tij me pretekstin për të ndihmuar Rupesh, por baba i tij u tmerua kur kuptoi arsyen e vërtet. U tronditë shpreh ai kur ata më thanë se donin të blinin djalin tim dhe të shfaqin në cirk. Më ofruan rreth $4,600, por u thash me mirësjellje të largoheshin, sepse nuk do t'ja jepja kur djalin tim. Nderuar teleshikues, ndoqë që edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.